Demokratike Sali Berisha. Të paktën këto janë, kjo është ajo se çfarë po ndodh në selin e Partisë Demokratike, ku do të rikujtoj edhe një herë që një nga kërkesat e Partisë Demokratike është edhe qeveria teknike. Kjo e artikuluar së fundmi edhe nga kryetari kësaj force politike, ku deklaron se me kryeministrin Rama nuk mund të ketë zgjedhjet lira të ndershme dhe vetmja formë dhe metodë sipas tyre është të krijohet një qeveri teknike e cila mund të garantojë zgjedhje të lira e të ndershme, ndërkohë që ajo se çfarë opozita e akuzon qeverinë e kryeministrit Rama lidhet me pretendimet se Shqipëria është vendi më i varfër në Europë me 44% të popullsisë nën kufirin e varfërisë, me 47% të fëmijëve të kequshqyer, barra fiskale më e lartë në Europë, zero investimet huaja, çmimet e shportës më të larta në Europë, pagat më të ulta, i vetmi vend në Europë që nuk ka të vendosur minimumin jetik. Kjo sa i takon sferës ekonomike në fakt të artikuluar. Në fakt këtu është edhe zoti Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike, i cili mund të ketë një komunikim të drejtë për drejtë përpara protestës. Zoti Baçi, një nga protestat e radhës të opozitës, kjo pas edhe asaj të 20 shkurtit, çfarë është, pra çfarë ka ndryshë kjo protestë? Pse është thirrur edhe në këtë kohë, pas marrjes edhe të vulës së Partisë Demokratike? E para punës është kërkesa e demokratëve dhe qytetarëve për të protestuar dhe duhet të protestojnë. Protesta është mjet i fuqishëm në duart e qytetarëve, të popullit opozitar, për të treguar dhe për të fuqizuar gjithë qytetarët dhe për të treguar atyre që majoranca politike tashmë është kteja dhe nuk është ajo qeveri që qeveris në mënyrë të korruptuar dhe në mënyrë të padrejt ashtu siç e mori pushtetin. Plus, protesta ka një veçantë tjetër, e that pak më parë cekët, më së drejtë ne kemi qenë legjitim, po nuk ishim legal. Pra, na mungonte legalizimi në mënyrë të paturp, të padrejt. Ky kryeministër, kjo qeveri zvarriti për vite të tëra dhe Partia Demokratike përballej në aksion e vetë politik në parlament, në teren, pa logo, pa sigël, pa flamur. Sot Partia Demokratike është e bashkuar, me bashkuar se kur, u kemi hequr nga duart lojrat analistëve të ndryshëm pro-qeveritar, partia e zyrës, partia e vulës dhe ku diun se çfarë. Sot kemi Parti Demokratike të bashkuar me kryetar Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berishën, e bashkuar në betejë dhe protesta patjetër që ka kërkesat e veta dhe kërkesat kryesore të kësaj proteste janë të pandryshueshme, të palëvizshme, të paktën sipas meje dy kërkesa kryesore. Qeveri teknike për zgjedhjet e lira të ndershme dhe lirimin e kryetarit Partisë Demokratike nga izolimi politik i pa drejt që po e mban ky kryeminist dhe kjo qeveri me anë të drejtësisë korruptuar. Pra, a është kjo edhe një protestë kundër SPAK-ut? Jo, pyetjet që duhen bërë duhet të jenë pyetje të drejta dhe normale. Është protest kundër padrejtësisë, është protest kundër gjithë veprimeve të padrejta të SPAK-ut. Po, kundër gjithë veprimeve, kundër atyre prokurorëve të padrejtë që mbanë në mënyrë të padrejtë kryetarin e Partisë Demokratike të izoluar në banesën e tij me arrest politik. Po pra, është një protest kundër padrejtësive dhe jo kundër institucioneve. Askush dhe asnjëherë nuk ka kontestuar institucionet, reformën në drejtësi që ka qenë një reformë. Baçi, sepse këta pra persona që u that cekët pak më herët e kanë artikuluar dhe kanë cilësuar këtë protest pra kundër drejtësisë, kundër SPAK-ut dhe un po ju ftoj për të dhënë ju deklaratë. Mendimi im është kundër padrejtësisë, është kundër padrejtësisë, kundër vendimeve të padrejta. Po, pa tjetër është për lirimin e kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës, që mbajet izoluar politikisht prej muaj të tërë, pa fakte, pa akuz, pa prova, do të vazhdojnë si protesta, nuk është protesta e fundit, protesta nuk ka qëllimin kryesor për mbysjen e pushtetit sot, se ne dim që qeveria dhe pushteti ndërrohen me vot, por është një armë e fuqishme në duart e qytetarëve, tregojmë opinionit kombëtar dhe ndërkombëtar, sidomos ndërkombëtarve, se jemi majorancë politike, u kërkojmë atyre që të qëndrimi tyre të jetë koherent dhe një qëndrim i drejt dhe jo i një anshëm dhe të ketë me patjetër sukses. Kjo protest do të ketë sukses se ka përveç pjesëmarrjes së demokratëve, qytetarë të lirë, janë një mjë një arsye për të protestuar.
në një protest. Demokratët vijnë po, vijnë për qeveri teknike, për zgjedhjet lira, vijnë për lirimin e kryetarit të Partisë Demokratike, por ka plot qytetar të tjerë që dalin në protest për çmimet e larta, për kostot e larta të prodhimit, fermerët për prodhimet e tyre që derdhen në kanale, për papunësinë, për shpopullimin. 1001 janë arsyet për të protestuar dhe ne do të vazhdojmë të protestojmë për arsye se jemi pak muaj përpara zgjedhjeve 2025-s dhe nuk do të tërhiqemi asnjëherë nga protestat tona, nga aksioni ynë politik. Dhe po e përsëris aq më tepër tani që jemi parti demokratike e vërtet me siglën e saj, me flamurin e saj, e legalizuar, jo vetëm e legitimuar. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kjo deklarata që pa